O Miri. Konsistenca. Është konsi, është, është konsistent në mimikën e tij. Po po, në nervin e tij. E ja pranë na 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 na. Ka shumë argumenta të forta. Ka dhe shumë gjëra të kështu të pashprehura që i mban brenda, edhe janë ja tregojnë vetllat. Miri, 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 miri. E që na ka gjetë. Nisa. Tani, ku e ke mësuar horoskopin? Nga qasjet personale. O zot. Do të pas Po peshore, të pëlqen ty? Ty Mateo? O Mateo. Për për pyeta. O, Mateo. Çfarë mendimi ke për peshoren? Përgjithësi. Ha. Kush është peshore? Përgjithësi. Ha. Nuk bëj komenta. O, Nuk e meritoj. o Nuk e Mateo. meriton Po mirë, komentin. tani një pyetje kam unë. Ti ke pasur të dashur Po për çdo pyetje shenjë? për akrepin. Se me që i di të gjitha, pyetje. Për çdo për çdo shenjë. Çfarë halli ke ti me akrepin? Unë mendimet e mia po japim, Ti mos po ke, them fakte. jo, po të pyes, të si e ke shkruara. mësuar, ke pasur të dashur për çdo shenjë. Ja. Po si e ke mësuar? Nuk i jap informacione se i gjon Miri. Se jam i vogël. Po ti unë. Kristi ç'a je? Fli gjumë mirë, fli gjumë. Gaforre edhe ti. Po mush me gaforre Big Brother. Big Bardhi. Kristi është shumë Krepi është i crazy, mirë. Shumë. Do të thotë Gaforre, gaforre.